Ajo që është interesante, edhe mendoj që kjo lidhet pak a shumë edhe me retorikën edhe ndezur për sikë të sigurisë që flitet, është edhe kjo vizita pak a shumë lidhet edhe me këtë gjë, është edhe zgjidhjet që po afrohen. Ka një kërcënim të madh për të lloj solidariteti, për të kohezion të branshëm që po afrohet si pasoj e zgjidhjeve që po afrohen, qoftë Parlamenti Evropian, por qoftë edhe edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Aspektin e Parlamentit Evropian kemi një konsolidim të partive të cilat njihen që kanë mbajtur qëndrime skeptike ndaj mbështetjes të Ukrainës ose kanë qenë të financuara madje. Edhe këto janë të dy aspekteve, ti ke në djathtë ke Rassemblement National të Francës me Le Pen, ke Salvini, kemi Legën, kemi Alternative Deutschland në Gjermani, të cilat kanë bërë qëndrime ose të djathtë, janë ekstrem të djathtë. Nga ana tjetër pasaj, ke edhe Freiheitliche Partei të Austrisë që kanë bërë qëndrime të qarta si pro-Rusisë, edhe në kaluar kanë flirtuar. Dhe nga ana tjetër pasaj ke Partia si Podemos, ku liderët shkojnë e vizitojnë Rusinë dhe kanë bërë qëndrime, Die Linke prapë në Gjermani, Syriza pashtu, blokët e skjerda në Portugali. Ka një rrezik që këto parti duke shfrytzuar krizën e madhe energjetike dhe problemet që ka sjell lufta, edhe duke shfrytzuar për këto lloj krize, domethënë të brendshme, këto fitojnë peshë më të madhe. Aq të madhe sa mund të vënë pikpyetje jo vetëm konsensusin ndaj Ukrainës, por edhe agendën evropiane të përshpejtimit të zgjerimit ndaj Evropës lindore. Me që citove intervistën e zotit Rama për Euronews Albania, në fakt pikërisht në këtë çështje ai tha që të gjitha gjërat mund ndryshojnë në Europë, po Putini nuk ndryshon, vazhdon të jetë ai. Kështu që kampana e alarmit për Europën gjithsesi është e madhe. Do më thënë, rreziqet janë, por, si që kuptova në tekstin, rreziqet janë, por reziku më i madh është Putini, kështu që kjo është bashkë Europë. Edhe unë mendoj se një pjesë e mirë edhe e këmbanave të alarmit që kanë hedhur gjatë muajve të fundit përsa përket kërcënimit të sigurisë, pikërisht, janë synojnë edhe tjenë dhe pjesë e fushatës elektorale. Gjithsesi, elektorale që synon që të bindi partit, që të bindi elektoratin evropian, që në natyrë e rrethana krizash të tregojnë më të përgjegjshëm dhe mos bien prej emocioneve ose partive populiste qoftë të madhe që të gjata. Gjithsesi në këtë kontekst kanë edhe financime të drejtë për në këtë kontekst Adri, më fal preç, ja do ashtu do të bëni edhe ty. Po kap, në këtë kontekst, po kap një element kështu. Mendoni se gjithmonë ka qenë i njëjti interesim për të futur BE nga klasa politike shqiptare? Nuk e besoj këtë gjë. Dhe kjo mendoj që ka pasur faturat e veta, sepse shpeshherë kanë qenë të tillë që jo, më së tepërmi kanë qenë të interesuar thjesht ke NATO dhe liberalizimi i vizave, se gjithë procesi do të cilët edhe element tjerë, të cilët mund ikon edhe në karierët e tyre politike. Interesuar për integrim gjithë, nuk ka... Që që mos ta... Nominalisht. Nuk e kanë shërbyrë si gjithë. Jo për shpejtësim e integrimit. Unë po them ke dëshirat e tyre. Qartë, me gjitha të tjetër gjë ajo. Jam të kjo pyetje dhe mund duket le themi edhe një loj fantazie entuziaste, por në një skenar pozitiv, a mundet që gjithë këto bonuse që folëm, kjo orientimi qartë i Shqipërisë, dhe natyrisht edhe ajo që tha mentori, platori pak më parë, në lidhje me mënyrën proaktive që Shqipëria po vepron sot, pra jo vetëm një vënd i cili bindet dhe zbaton, politikat e aleancës madhe, por her pas herë është dhe proaktiv në këto politika geostrategjike. E gjithë kjo histori, a e favorizon Shqiprin për ta përshpejtuar antarësimin? Edhe unë kam dëgjuar edhe nga në Bruxell vetë, edhe nga grupime politike me cilët qoftë si aktivist në politikën Shqipëri dhe qoftë në Kosovë, ka pas rast të jem shumë afër, qoftë pra e ka fjalën qoftë për Reunion Europe, që është alianca e liberal-demokratëve dhe qoftë konservatorëve faktikisht, ka një farë ndryshimin të klimës së opinionit përkundrejt Shqipërisë dhe ka një lloj, është krijuar një lloj momentumi atje ku po përflitet nevoja e modeleve konkrete për ta mbajtur ëndrrën ndezur, sepse ajo është një lloj biçiklete që do të mbajtur të këmbët në lëvizje për të vazhduar si projekt. Dhe në këtë aspekt Shqipëria mund të përfitojë, edhe këtu e shpresoj sepse në fund të fundit vullneti politik ka lëvizur
malet mdhaja, nuk ka qenë Greqia me standarde larta demokratizimit, kur pak vite pasi tanket e kolonelve hynë në fjetinat e qytetit studenti, edhe me vrap hynë në Bashkimin Evropian. Njëta gjë edhe një Francë, më falni, Spanjë post Franco edhe një Portugali post Salazar në 5-6 vjet me shku nga diktatura. Ishte një vullnet politik, edhe intensiv politik, edhe një gatishmëri edhe për të paguar, edhe u vullnetin, nuk po shoh vetëm retorik. Për herë të parë po hapin qesen. Domethënë që shumë e vështirë në një Bashkim Evropian në kushte krizash. Deri tani ne kemi lidhur që Bashkimi Evropian funksionon me kulaçe dhe kërbaç ose me karrote dhe shkopçi si ata. Por kemi parë karotas, kemi parë Shkopinj, domethënë kemi nisur procesin e Berlinit, ideja e interkonektivitetit, e investimeve, e fondeve, u fol shumë, s'kishte para. Një ndër gjëra do diskutohet pas nesër këtu, ka për të qenë ky fond i madh që shkon për te angazhimeve fillestare. Siç ishte i Londrës. Sakt. Ai është i BRD tjetër nis, tjetër si thua konjunkturë ndërkombëtare, por pak a shumë xhepat janë të njëjtë. Prapë xhepat janë financues kryesor, janë partnerët tanë të Evropës Perëndimore edhe që paguajnë atje. Por kemi fonde evropiane kësaj radhe. Në korridoret e BE-s po pra edhe si fjalë, por edhe po shohim gjëra konkrete. Po shikojmë karota, më në fund po del kulaçi, se do ne kemi ngrënë kërbaçin.